Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Dy hapa të thjeshtë për të shmangur ngjitjen dhe djegjen në tigan. Duhet ta pranoni që koha në të cilin po jetoni ju fal shumë komoditet, që nëna dhe gjyshet tuaj as nuk mund ta çoni në mendje. Imagjinoni sa e vështirë do të ishte jeta një familje të madhe me shumë pjestar të gatuanin për ta dhe të kujdeseshit për shtëpin. Për shëmbull, ndryshe nga sot, kur tregu ofronte një shumë lojshmëri produktesh për gatim, si tigan dhe veshje guri ose tigan për qeramike, gjyshet tuaja do të gatuanin e në alumini dhe cila në gjisnin vazhdimisht. Dhe si gjithmonë, kishte një zgjidhje për gjithçka. Në qoftë se edhe ju përballeni me shenjat e shpeshta të djegjes e enve të gatimit, dhe ushqimit të ngjitur. Truket e më poshtme do ju ndihmojnë. 1. Vaj ulliri. Përpara se të gatuani, hidhni në tigan ose tenxhere 1/4 litri vaj ulliri. Vendosini në zjarr të ulët për 10-15 minuta dhe lërini të ngrohet gradualisht. Më pas, fshini fundin e tiganit me letër kuzhine dhe gatuani recetën e shishme. Tiganet dhe tenxheret tuaja nuk do të ngjisin më, si dhe do të shpëtoni një herë mirë nga ngjitja në to. 2. Kripë trash. Vini në zjarr të fortë tiganin që ngjit dhe më pas kontrolloni që është ngrohur mjaftueshëm. Mulojeni fundin e saj me kripë të trash. Këshillohet 1-2 fixhan çaji me kripë të bardhë ose të zezë. Lëreni kripën të digjet dhe në fund fshini tiganin me një napë të njomë me uthull molle. Tani mund të gatuani pa u shqetësuar për djegjen dhe ngjitjen e ushqimit. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohet dhe miqtë e tu.